Një ngjarje rëndë është denoncuar nga një qytetar në Gjirokastër ku pretendon se për shkak të dhunës nga policia kufitare ka ndërruar jetë një shtetas i identifikuar si Thoma Konomi, 57 vjeç. Një kosulje emigrant në Greqi thotë se Konomi po kalonte në mënyrë të paligjshme kufirin drejt shtetit fqin, teksa u kap dhe u dhunua nga policia. Në një bisedë telefonike për Syri Televizion, Syri thotë se pasi u dhunua edhe në komisariat, e që në banesën e tij në fshatin Zhej, ku i caktohet masa arrestit me burg. Në vijën e gjelbër në vendin e quajtur Burgas në fshatin Peshkëpi të Dropullit. Aty ka rënë pre e dhunës policore të policëve të kufirit. Kanë quajtur në drejtorinë e policisë Gjirokastër. E quajnë në një zyrë prokurori, që mua prapë më lini pyetje prokurori si e pranoi një person të tillë gjendje në zyrë, i cili i jep masën e arrestit në shtëpi. Dhe e kanë quar për të vdekur atje, nuk e kanë quar me mendimin. Niko Suli, njohur i viktimës, pretendon se Konomi është vëllai Franc Konomit, i cili u ekzekutua në mënyrë mafioze në Tiranë 12 vite më parë, ndërsa deklaron se viktima u nis nga një bashkëfshatar drejt spitalit të Gjirokastrës 2 ditë pas kthimit në banesë dhe më pas përfundoi në Tiranë. A është vëllai Franc Konomit? Është po. Duke qenë se unë jam miki të tre vëllezërve. Po. Dhe Francit dhe Thomaj dhe Adit, një familie, të kuptojnë, tani se unë, me ato që kanë dëgjuar shqiptarët për Francekonomi, kështë kishtë asë një loj lirje. Në lidhje me ngjarjen, Syri Televizion kontaktoi me drejtorinë vendore të policisë së Gjirokastrës, e cila mohon që shtetasi Thoma Konomi të jetë dhunuar nga punonjësit e policisë kufitare, teksa ishte nisur në mënyrë të paligjshme drejt Greqisë. Burime zyrtare nga DVP Gjirokastër thonë se në momentin që është kapur nga policia, Konomi ka bërë rezistencë teksa po lëvizte me motor. Por pranon që gjatë ndërhyrjes për ta ndaluar është rrëzuar duke pësuar dëmtime bashkë me një efektiv policie. Ai është dërguar në spitalin e Gjirokastrës bashkë me efektivin e policisë, ndërsa pretendohet se ka dalë në gjendje të mirë shëndetësore nga ky spital. Masa arrestit i është komunikuar në ato ambiente sipas drejtorisë vendore Gjirokastër, ndërsa dy ditë pasi ka mbërritur në shtëpi ka shfaqur probleme serioze me shëndetin, pasi bluzat e bardha të Gjirokastrës nuk kanë mundur dot t'i vinë në ndihmë. E kanë nisur drejt kryeqytetit për trajtim më të specializuar shëndetësor, ku edhe ka ndërruar jetë. Policia Gjirokastrës pretendon se indjeri nuk ka patur shenja apo shembje në trup, për shkak të ndonjë përplasje me policinë, por nga rrëzimi me motor. Policia nuk e konfirmon zyrtarisht pretendimin e Niko Sulit, që Thomaj është vëllai Franc Konomit, por as nuk e mohon një gjë të tillë, ndërsa ky i fundit rezulton njëri prej emrave më dominant në 10 vjeçarin e parë të këtij shekulli. Ai u ekzekutua në mënyrë mafioze si pasojë përplasjeve mes bandave të kohës. Ndërkohë rreth 7 vite më parë u nda nga jeta edhe babai i tyre Stefan Konomi, teksa në atë kohë bashkëshortja e Stefanit deklaronte se e kishin vrarë.